mëra si erdhe, po më thopë se s'le mëra. Atëre, rikthehemi në Oktapodin e sotëm, keni bërë që keni bërë gjatë gjithë ditës, natëm të kaloni këtu me mua, e dini këtë. Ka një gjithmonë një përvecë thuhet që është Serbia, është Shqipëria, në fakt ka dhe Big Brother, ajo që thatë ju. Big Brother i Serbisë është Rusia, është botërisht e ditur, edhe akoma edhe underground deri diku ka qenë Franca shumë vite përpara. Jo, flasim tani, flasim. Këto janë skemat klasike. Skemat klasike, po që mendohet. Tani po të shikosh se po tenton duhet të dalë diku tjetër, po tenton Shqipëria të bëj Big Brotherin e vet Gjermaninë. Po jam prioritet. Për mua nuk di të hy në këtë detaj, nuk jam kaq i zotit sa të bëj analiza të tilla. Unë di që kemi hyrë një rrugë, po pretendojmë ta çojmë deri në fund. Na kanë vënë ca kondita, të cilat ne duhet t'i plotësojmë dhe bëjmë mirë që t'i plotësojmë. E tha zotëria këtu, një nga këto kondita është dhe që ne mos kemi konflikte, mos hymë në bashkimin Europian me konflikte të hapura, me faktin që s'kena shku mirë një histori dhe pana kërkuar falje këto zgjëra s'bëhen. Nuk mendoni që duhet jetë kusht pranimi të themi viktimave, të paktën i viktimave në Kosovë nga... Ato e zgjidh dhe Kosova dhe ata po merren vesh me njëri tjetrin më mirë se me neve, se kanë interesa për të marrë vesh, më konkrete se neve. Për neve ka hy Kosova në mes dhe nuk e kemi më kufitar direkt Serbin. Me gjithë të prapë kërkohet që me që quemi vëndet të Balkanit përëndimor, kërkohet politike fëqinësi së mirë. Nga ne nuk por kërkohet në i sakrificë. Ti kërkon që të kërkojnë falje. Në base do gjindet dhe e mënyrë se si do kërkohet falje, nuk e di. Nuk e di. Po nuk e quaj do të kusht. Përsa ko që vetë Kosovarët kanë ko që po përpichen të meren vesh me ta dhe kanë bërë gogja për parime. Nuk është vërtet që s'kanë bërë asi për parime. Kanë bërë shumë për parime. Aj sa po shkon presidenti e Kosovës me tagrën e presidentes Kosovës. Vedëm se serbët për konsum të brëndshëm, pse vërtet janë një komë nacionalist, pse kësu kanë luftuar gjithjetën edhe. Me neve ka qenë histori e vjetër. Edhe në kohën e Turqisë ne kemi luftuar me ta. Pra, po vete ajo si presidente e Kosovës, është një hapë shumë i madhë cilësorë. Kështu që unë përndaj qua që është një kohë shumë e përshtatshme, që ca gjëra që kanë ndodhur, nuk them të harrohen, se jam absolutisht dhe akord, asë unë që të harrohen, po, të mos konsiderohen kryesore, të mos konsiderohen kryesore, kryesore të konsiderohen interesat e përbashta, interesat e mirëqenjes së njerëzve në këtë rajon, zhvillimi ekonomik, edhe kulturor, mase po kryesisht ekonomik i këti rajoni që është rajoni më i prapambetur e Europës. Edhe këtë mund të bëjmë vetë mendimin e të mëdhejve. Nuk kemi këllqe, as ne, as Serbia, as Kosova, as Malizia, as Macedonia, që të arrim e Europën vetë pandimin e tyre. Kështu që jemi të detyruar në i farë mënyre, për hatër të patriotizmit, se unë patriotizm quaj për pjekjet për të ngritur mirëqenjen e popullit, jo për të mbrojtur idealet. Aji është për mua nacionalizmi dhe patriotizmi, kështu që duhet i dëgjojmë një qikë. Nuk është se kjo po na prish identitetin, kjo po na, kudion, po na fyen, po na bën një popull të servile, kudion. Nuk po kërkon njeri, gjera tila nga kjo. Nga ne. Po kërkojnë që të gjejmë një rrugë të merrem me vesh nga dy qeverisë për ca gjëra. Të merrem me vesh për ca gjëra. Dhe unë kshuaj, unë nuk e di agjendën e Ramës dhe nuk pretendoj që Rama të ketë një agjendë publike. Pse? Është hera e parë që takohen, hera e parë që takohen, kështu. Në vizitë zyrtare se janë takuar në vende të tjera plot herë dhe natyrisht kjo herë e parë është takimi njohës. Takimi ku ata do të tregojnë pretendimet e tyre. Në politikën me Shqipërinë, ne do të regojmë pretendimet tona, mund të jenë dhe shumë të forta, jo pa forta, por nuk presë asë një loj marveshje nga këtë takim. Është pretendim shumë i madh të kërkosh nga këtë takim që nënshkruhet në marveshje. Në këtë takim, është takim i njohës ku do diskutohen në parim gjërat e rëndësishme. Pastaj do vi një takim i dytë, do vi një takim i tretë, pasi do vi ai këtu, do ndrohet kryeministri jon, do ndrohet kryeministri tyre se janë përjetshëm dhe unë them që është gjë shumë e mirë që po fillon. Dhe nuk mund të pretendojmë që të filloj gjithmonë në favorin tonë, ose të ndodhi në gjë madhe. Gjithmonë, hapi parë është hapi më i vogël. Pastaj do vinë hapat të tjerë. Kaq, kështu e konsideroj. Nuk thres këtu as historinë për ta parë se si kanë qënë punët dhe as i gjë. Dhe këtë ndeshje e harroj shpet e shpet. Po ndoni, unë personalisht, po flasë thjesht në emrin tim, ishte një çfaqje huliganësh, huligan të tillë ka sa duash. Kujtoni stadiumet e Englezë se ç'bëhet, huligan të tillë ka plot, këta kanë
ngjyra nacionaliste se ndeshja qendërkombëtare, pa ta bëjnë me njëri tjetrin atë punë. Thash, fatkeqësia që udhëheqësit serb në këtë rast gabuan rënd, sipas me. Gabuan rënd. Nuk e treguan vetëm në lartësinë e detyrës që kanë. Duhet ishin shumë më të kujdesshëm në mënyrë që të mos ndodhte ato deklarata e të mëdha. Mendoj që kanë bërë për konsum të brendshëm atje. Pse se e dinë që ai popull është çik nacionalist dhe ata edhe të trembur, edhe çunatria, përveç presidentit, ata dy të tjerët edhe kryeministri dhe edhe ministri janë parti radikale, nuk kanë backgroundin e vinë vin me një background vërtet radikal të dobët, do them jo të mirë, a kjo pikpamje. Në 98 Vuçiç ka qenë por ne ministri i informacionit, ministri i informacionit. Nuk mund t'i kërkojmë llogari pse janë andej. Këta kemi përballë. Ne duhet të tregojmë. Ju ju mendoni që ne po sillemi në mënyrë më të mirë të mundshme? Unë them që po sillemi në mënyrë të arsyeshme, jo më të mirë të mundshme. E mira s'ka fund. Nuk guxoj ta them. Jo, në rrethana që jemi. Ne në rrethana që jemi po sillemi të arsyeshëm. Ne po mundohemi të luajmë një politikë konstruktive në rajon. Paqja u intereson shqiptarëve. Në momentet kur kemi qenë koha për të bërë vizita të mbështetura në marrëveshje politike të brendshme me Tetar. Kjo është një takim i parë. Nuk do vendoset asgjë. Kjo është e sigurt. Nuk vendoset takimin e parë. Do bien dakord për të takuar prapë. Nuk ka agent. Ose mund të diskutojmë për këtë. Një vizitë të një kryeministit serb që do të thënë rason në Shqipëri. Më vonë mund të ketë një pjesë tyre, por kjo njihet në gjithë politikën e afrimeve që bëhen. Bashkimi Evropian është penduar shumë thellë sepse ka marrë, le të themi, një konflikt, rasti konflikt greko-turk. Bashkimi Evropian ka dështuar Serbinë. Bashkimi Evropian ka dështuar Serbi totalisht. Se ka dështuar. Jeni dakord? Ata po përpiqen ta tërheqin. Dua të them diçka tjetër që jo, jo, ata po përpiqen ta tërheqin në Perëndim. Si ish presidenti Tadić. Kaq kjo është. Kjo pra është se ka ndështuar. Ish presidenti Tadić. Se të rojë ndotja në Rusi. Si dhe disa të tjerë. Unë falë. Êshtë një jetë të tërë që jam me Rusi. Êshtë një rast tjetër që duhet marë parasysh në gjithë studimet empirike që bëhen, që vërtet Serbia në nëshkroj marveshë me Rusi në përëtë, por eurobarometri pra e që satëson nëse një popull dëshiron të futet në Bashkimin Evropian, serbët dalin diku tek 70% dhe popullata serbe. Domethënë popullata serbe e cila kërkon të jetë anëtare e Bashkimit Evropian. Kjo do të thotë që identitetin e tyre vërtet mund ta kenë të dyzuar. Domethënë vërtet udhëheqja politike krijon lart, por in the grassroots, pra poshtë në popullsi, dhe siç bëhen të gjitha kampionët. Po a do të hyjnë me ato thirrje vritjen shqiptare sigurisht jo. Kur kishte ky eurobarometër tregon 70% mbështetjet. Ose pse ata e përfshin, kujtojnë, do të thënë, këtu është, le të themi, miti i madh i Serbisë, prej të cilit nuk na takon se ne s'mund të luajmë një rol mesianik shpëtimtar për Serbinë. O zoti Koçi, me një çfarë bëm debat, po e bëjmë tani një minutë debat. Edhe Tadiçi, që erdhi bekoi marrëveshjen e të majtës në Shkodër bashkë me Papandreun, pavarësisht është më i moderuar dhe realisht është më i moderuar se tjerët, ku erdhi puna tha, problemi në stadiumin nisën shqiptarët. Pa çka se kishte 3 orë që këndoheshin këngë të çeknikëve. Jemi nuk këtë të Tadiç që problemin e filluan në shqiptarët nuk e kam lexuar. E ke sot në gjithë mediat. Nuk e kam lexuar. E kam lexuar unë. Nuk e kam lexuar. Në mediat britanike, franceze, italiane. Unë ka gjuhë disi tjetër. Po, në rregull. Tashti, në të gjitha këto media është nga Tadiçi që është më i moderuari që serbët bën gabim që thonë ashtu, po problemi e nisën shqiptarët se futën një dron. Tani, në bëhet një dron për të çmendur ose për të rrëzuar maskat e gjithë politikës serbe. Kjo është e turshme. Kjo është e turshme. Shumë mirë që kanë maskat. Të lutem bëj një pyetje zoti Klosi. Duke qenë se patriot që nga të zhvilloj mirë që me që thatë rritë sociale janë këtë papunët, një papunë dhëtë, që nga për të zhvilluar mirë qenje, po qka do të thotë zhvillim të mirë qenjes, nëse në këtë prish punë komësia, atere që nga me e letë të zhvillohesh, dhe të bëhemi të gjithë grekë, sepse grekët janë më të zhvilluar se ne? Po ja, futkot ishte përgjigja. Kjo është përgjigja. Se mora vesh pyetjen, e ka formuluar aq ngatruar sa se kuptova dot. Ideja ishte që kombësia është më e rëndësishme tha se sa zhvillimi në vetë. Do të thonë grekët janë më të privilegjuar. Privilegjuar. Fal për kombësinë dëgjova. Po. Shiko. Është, më fal. Nuk më duket që kombësia. Kombësia përcaktohet nga gjuha që kemi. Arsyeja pse a lexova këtë pyetje është që ka një lloj sensitiviteti
shumë të madh këtë periudhë për sa I përket mbrojtjes së identitetit kombëtar. Kjo është, domethënë, u fry një çik në këtë drejtim gjatë 100 vjetorit pavarësisë. Qofse e mban mend ti, Ranat opozita kryeministri I atëhershëm ishte një parti kuqezi që bënte, nuk kemi edhe neve pa gjë në këtë fushë, dhe u fry një çik fryma nacionaliste, nuk e di, u diskutua. Nuk jam analist, ka që holësishëm sa të bëj analizat tila. Por, edhe këneve ju frynë që idesë bashkimit, e mëse thashtë, të trojeve, të kësaj, të asaj, gjëra që, sigurisht, në të moment janë të parë syshme. Asë që soni që shqiptarë se morën si rëzizë, sepse e parti morën 1% në zizë. Nuk e përdo të pyetin, me thonë drejtë. Aktualisht, kur thonë mjerisht, integrimi drejtë bëjes nuk përna ndimon, kur thonë, në përmirësim në kësaj klime. Dhe sigurisht që unë bashkohem dhe me parafolësi që këtu ka përgjësi edhe BE-ja në nërë drejtë për drejtë. Përse them këtë, sepse BE-ja, kur thëmë projektet e veta, ku ka edhe rajone, eksperiencët shkuarës të cilësi që është pjesa integrimi vëndet Vishengradit, ku u integrua në grupë, kur thëmë vëndet e vogla, që janë me popullësit vogla, si në Hungari, Poloni, Qeki, dhe vëndet Baltike. Rënia është e madhe, jo? Si Estoni. Integrimi profesor, integrimi është bërë në kuadrin e rajonit, kur thonë. Dhe nuk mund të quhet integrim thjesht vetëm të një kombi, ku ndërkohë, kur thonë, pa rrugullu, stabilizu gjithë marrëdhënit. Kështu që në këtë... Në këtë marrë gjithë ishaleatët dhe sovjetikve. Në këtë prizmë. Edhe eksperiencëm e vendet baltike me integrim në Estonis, Letonis dhe Lituanit, sigurisht, pra, në këtë prizmë, kur thonë, bashkimi Europian, duhet jetë më I përgjeshëm duke duke nëzitu ndërmjetësimin, ndërmjet kombeve, të rajonit, për edhe e cilat do ndikoj dhe normalizimin... Do arri bashkimi Eurokian të shkur të shkëpus Serbin nga Rusia? Unë besoj që duhet ndarë Gjermania e bashkimin Eurokian. Bashkimi Eurokian ka shumë probleme brënda vetës dhe prandaj dhe ka dështuar. Momenti që ka marrë Gjermania rolin e leadershipit, gjerat mund ndryshojnë. Pyetja kundë do apo se jo, do arri bashkimi Europian, Gjermania, si që soni në tutelën e Gjermanisë të shkëpu Serbi nga dikimi Rusë? Me rolin udhëtimit Gjermanisë, me bashkëpunimin e shtetet bashkuarat Amerikës, duhet arrojmë që, mos arrojmë që aliatimi I madhë jonë, njerëzit që kanë interesa drejt për drejta strategjike, ata që në ndimuan në Kosovë për shliruar popullin në Kosovës nga dhuna Serbe janë Amerikantë. Këtë rogjën mbrapa pasaj... Kërse jemi minutin e fundit. E mbylla, këtë rogjën mbrapa gjitha lancët. Me ndikimin e Gjermanisë dhe shtetë bashkuarët Amerikës, do të arrijet këtë vendoset një pache në rajon, por e nëcishme që shkojmë drejtë Europës. Pastaj, do të flasi me gojë Serbi Shqiptarës, do të flasi, a ju do arrijet me ndime tyre. Serbët do të kuptojnë që lidhja me Rusët varet shumë nga udhëhesit konkret. Nuk është një problem që I takon të ardhmes. Po, derisa Europa tjetë e lidur akoma nga gazet dhe nafta ruse, problemin dhe shumë. Dhe kanë gjetur gjuën. Jemi në fund. Bashkimi Europian... Po, kolegu, sigurisht që do arrim. Kolegu dha një sondaj e cilit si qëndron shëqëria sërbe, e cila rreth 70% është pro bashkimit Europian. Fakti që ne hymë mardhenim historike, nuk ishim në princip thjesht të tregomim sa ishim sa kush ishë me I vjetër, po fakti ishë sepse ne jemi në një rajon të cilët neve do të bashketoj me njërë tjetërin. Problemet do të shkojmë drejt të bashkëpunimi rajonal, sigurisht që do në bëja të të cilët neve vendosi prioritetet drejt të bashketesës dhe respektimit të obligimit të dërëshme. Franca dhe Gjermania ka bërë më shumë luftë rasteneve. Dhe ja kanë arritur të ndërtojnë Europë. Po ka funksionuar shumë mekanizmi I kërkesës ndjes. Kërkesës ndjes. Ka funksionuar kërkesa. Ata që unë përkërkoj nga sërbë dhe të kërkoj të ministri. Të shohim dhe nuk e dim, nuk mund të paragjykojmë agendën e zotit Rama. Gjithsesi, ajo do jetë një moment kulmor, temi në politikën rajonale në Balkan. Të shohim se çfarë do ndodhi. Natën e mirë dhe kalofë që sa më bukur, bëni gjumë në ëmbël, ditët bëtë gjbët, natën e kalofë më mua, s'keni që bëni tjetër, anë I vetëm flini dhe flini. Ky ishte Oktapodi kësaj të martë. Thuaj se mes natë. Anë gjumë, bashkë do të takohemi nesër mbrëma. Fëmijët të gjumë tani dhe mos haroni të fikni dritat. Ha, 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 ha. Natën e mirë!